të Zotit dhe shpis, zotri Ibrahimit dhe zonjes Elvetit, u dëshërëm isë ardhje. Kurse ardhja juaj të ne shumë ka zmenë të familjarë, vajzës tonë shëfkijës i urejë martesë, dëshërëm i e gjallë dhe të lundër. Sonë të për disponimin e juaj, urim poliqi, lumi, për ndryshe lumi zi, për zbukurimin e juaj sonë të studiu Kosovë në restorantin tonë më të bukur, me kamarirët e mërgullushëm, një përshëndetje shkon special për vlonë tim Dinin, cili ka ardhë poshim këtu, pa humë përkohë me sabit ndëruar, vazhdojna me Hallën Azmije, Lun Hallën Azmije, nga Gjermonia, Deutschland. Ajde, jesha? O ajde hola, shpis, ajde. Lui ka halla madhe, oj halla nasmije nal, oj halla nasmije. Oh yavaş yavaş Oh my nol naş bişena Yeri fra, afrini Kozot për halo të shpis Edhe latif në cilë gjithë në Gjermoni Jepën për hajrë Muzikë në rëfënës Hajde Luj me halo madhe O sot dhe përshet A kini pa Njëri pra Vlau Dini për motrën e ve special Që këta në valë Ata se vada Një hama në të i modele Me rohi madhi Ja kalon atinit Amanet mi këshur shikat Baba dani mor Ah, baba dani or Iri pra motra A fërdita me familje Për motrën e vet Për nasmijën shka dhe në vabë Musikë me rëm Gjëmësh Marrakonën U pëshin më veshin E kolla Gjermonin Se kom pajle për Kosovë Unë jëmë rëhja devin E po paguj ka vlavi Për motrën e vete Lunë bofësha modër Me djetë në më shahajde Oh, në i pjollet e vetë
Lumun bomsha Ibrahimi Ne une po vjen Sili është Alberti Hajde Alberti Tu me tu javashe E po t'lu në hala Hajde O sondanitat E nuk po du virbyl Po shkër natëm Mosëm shti Ibrahimi dhes Dhe shti agre agata U shumë po shëve O për këtë bankete Se kom këshur dinarin Pasha vlatë e thu Pasha vlatë e mije Ashtu, Ibrahimi Po thot për motrën më të mallën Që ja kalon baba hamanet Edhe për këtë ju misafirve Edhe arsim Kosovë më jëru A jurim, hajtë po Hajde, bravo rukitje për arsim Kosovë Dhe më lautem, hajde Shëvda, shëvda Qash, të që Jasha arsim, jasha Hajde Shëvda Jashtu, jo Qash, të që Hajde Hajde U ka mësime sot Nuk i tje për ta, dhjem të ri Mashallah, të fort Aj tërsimi e modë Të kënoj nërë fjallë për bjallë Fjallë për fjallë Aj halën është mije Sënë të lujën për lune Aj lujën për lune Arsimi vërimi Ami ka s'ke dhotimi vetë Sine katalogën Sine katalogën E unë jëmë shumë e halë Kuku me kënur rëmëshe A me kënur rëmëshe Qashtu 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 A te më bërë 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 A pre vëllë në ditë më hino Nuk vëdu Para hurimi temë Që dhe kom respektin Nuk vëdu vëdit Para lumit Ah, para vëribin Isha la pohet krajë po thot Vloj dhe të arsibin Unë jo plakotin Jam e zbardhu me do Ashtu pra Misa bilë në ruar Aja i shpis Dini me familje Me qika me djem Me aminën e vogël Allah i arujt Me binën Me ramadanën dhe emranin Arsim Kosovën Urim polisin Me 100 euro Inshallah këzim djem dhe Dhe në këshë bruda Ai! Was geht da da schiebe? Schabok mein Tedini no. Schabok mein Tedini no. Lun haben wir das wie. Ach, der Gnodurio. Ihr scheint ein Schala, Sessu. Ja, mein Ali, ja, klein Ibil. Ja, Arsim, ja, klein Ibil. Ja, klein Ibil, ja, ja. Sade që t'ja redhin.
selam edin. Payaçoy mülberim. Du metnusi uka. Metnusi estevi. Selam edin. Kusubo sedep İbrahim. Me valket banket. Kul në thiri se kë pasa e bëjdon o pasa e me vojë a jurim jalit jo valte i bëjdi përsi kene ti Fagu ke dini Ashtu pra Dini se sen Për shëndet vlaun Ibrahimin Për familjen I edhe më shkëmeron Ajke Se din ty në tajte Kënaj këtë melodie Kënaj këtë melodie Ajke Kron urimi me vullnet Sot pat kron për halën e shpise Ajtorim që s'ja kia nete Te Ibrahimi sot për shikët e vete I krajnë dinë dila ta le kama zhe zhe I po krojnë po që sen hova hova Aj turim, shysna kanë su nona I se pak duhet, halama e madhjel Se pak duhet, halja prej lumneti O paska vardër si prej gërbitit E paska vardër prej qërmonise Një një pjallë Një prisve në lije Një selam i një berit Një zërmanije I ka dalë I shpetjak në vëshimi një pat Ka kalonër Ak se i shpije Se po kënaj Unë i me hova hova Hajt për bina Qishna Ka më sunona Se shështu I kona shësh Po i kënojina Sa të lukë në shvija Po vëve dhe njëtë vajave Dhe me njëtë vajave Për është i vjona litë A bëjk në i përë që jetë I më trama e modhe vatil Pas ka varë vetë Shërdo, shërdo Për ardhjani një firë I në shëver, anë ma qëllëria Hej, hej, hej Hej, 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 hej Lësë, u kërë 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 Hej, hej Yaşa Hey Fare de fia ide Kuku hova vove Dehi Ibrahimi Nishe lomo mej E fa jasojna Nishe lomo mej Kuku hajme det Nia thridje gjermonien Une kolla vet Ajse Hajde dali boshe Ajshe
Ajde dali me bashë. E jesi më lënë lëse. A shpirti në maknashe. Sot me sy verdin. A badoj me kohlen. Ja kemon Ibrahimit bjallet. A keme kolla shumë qen. Sot dhe me vëllë në te. Hajde djallë me shimë se di. Po lui ka hama shpis. I hama shpis po lu në këtë ven. E paka e bëtë me vullë. Ja kla jardi janë i një fina me. Ja kem si janë për gërbet. Se shtu lujke ta se hala shpise. Ja kom njës kongen me se njëse. Ja kom njës shumë me vodnete. Se ja kem zanë të kojde dete. I luj me halë qysh ja kem ahtete. A po të kna janë i fino me. I ja kalon në plok i ja mahnete. Ka dal dalon për me jorë dhan kete. Me ju po motra mu ka jete. Me ju po me o vlasni dhe të vete. E pullu një motra sun të ketë ban kete. I me një sofer janë rrit me vlasnije. O dini jemë sun të paska thire. E paska thire se vlavi Ibrahime. Ibrahim o kuku po më shkonata. I ka dal dalo si kem flok të gota. Luj me i motë sun të me vodnete. I po paguj kësa të vlavuj vete. E paguj një motrat ahtë të bëngete. Gjermonia shtu Jakova dete. Shtu Jakova dete mos plos muloni. Net në plos këtë sot dushmoni. I tema ishta ahtë dhije zoni. Kush në ka i nëhti një u kallë shpia. Ishko fadru mi shala. Gjermonia kush në ka pëllur Kosovave. Luj me i motër hajde me volnete. Paska nërë, o të vlasni të vete. Paska në gëzim, motrat ka në shyrete. I të vlasnia, ka kanar dhe në kete. Goni shok, let në një shoshnia. Dos paska shyre, o përdhijat. Ja nuk ka shyre të pardh bijat. Po krojnë bijat a me vodnete. Ja një pjani qëtëri prizelele. E pa kre bëqi që shjehti më adete. Nda sharki a nda shtalë guke. Luni motra a po një shyrete. Ko ka hrarte Ibrahimi vete. Ja krojnë një pët a doj vet vete. O te ma i se ja ka në dete. Kallë një pa po një shirete. I kem dhanë fjallë që shtu kem dhanë vese. Shumë dushmonin sot dhe dojmë me plase. I ka dal dal ja kem si dhe kallë. Qër të sot kallë qit jatimin. Letë plasin dushmon dhe Ibrahimin. Hajtë një gjyllë kuku po më shkone në ata. Kënoj me tebe si u kasi të fa. Ah, prej vullën e ditë të jo me tepe. Po të nën boqa hajde kuma tepe. Në një boqa o prej marakit. Jëm ka kënoj sun të që shkone në ata. Pëllun në motrat edhe me tu pana. Hajturim qështë e kam shununa. Hajturim asështë kam shuboqa. Vështë do bosh, letë gollet më hollo. Masa me i dhe që tria me gota. I ka dal dal,
sheta vejde trona Se sihni kongë të rasun piknojka Ka daldal, ka leshit jatimin E kan bo bashkurimin me varsimin I kem dhan fjall, se shtu kem dhan vese Ka daldal, kem eshlin bankete Kur te vim te Ibrahimi, kem e gnu vafet Kur te vim te Ibrahimi, kem e gnu vafetena Rokshin halat, nuk oje shipa bia O hajtë më jale Sultë në shkonate O s'ka shire turim Hajtë pahar hale So shire të me vullre Lohë Shke nërë dhe motra Të dhe shënia Dhe të ahi Shumë falim dhe respekt